Olha, olha, tu, tu se o cocô abre a escola, tu. Não, mas dou umas fones de escola. Papai, não estou com bó, tu, mara. Olha lá, isso é um bem, minha aça, onde é que está sendo dou umas fones? Não queimo não, não apoia-me gruia. Fale, eu abro. Fale-se a primeira reunião, mas eu tenho pó lá, vai. A ver, se é vogel, mãe, que eu vou já estar faz viet, e é direitar as escolas. Në me fëmija nuk përdojnë, e për të shtihove natën, e për duke të vetja si vogël. Hajtë se dhe ty që besa që shumë s'ka ndashtën ata kolektuat zonësat asë. Si mësu se bashkë i s'ka ndashtën. Sa të përshku të shkohë, që të shtetë hirë në lejturin. Që një telefon për të banë, që? Alo? Alo, drejtor? Po, urna. Me kënë po foli ju lutën? Me po vëllë të jam drejtor. Lini nuk mund të mund sot në shkullë se ko pra të qitje. Mërë ka delë, se që tu diçka një ka ty marrok mu me babën të jam me... Ah, e hangër e fore, drejtori. Por me janë shumë fore keni bledin këto. Nga të... Kushke? Më tha, zdi heç kushke. Më që më tha, babaj blendit. Mila, Mila! A mu më t'i kushtë në t'arë? Po, pëse bide. Da, se jo më nuk dek? Në shushet më marrë, në këllin shumë një rështëtu shajtë e komunikacionin. Po? A dhe më rështëtuva. Qka respektuva? Shajtë e komunikacionin nga drejtë shkolla. Po ti automobil nuk je? Ti janë që janë, në një vëtë shtonë mëshën, ka të e ka dole. Gled, i pa edukatje. Munges të parësëshme. Më një provë në këtë aljashtë? Jo, jo, i denu mje, munges edhe do të vrësh në klasë. Shumë balinë dhe do të të qërë. Shumë balinë dhe? Mësoj të dhe një rekomë. Andra, që pëshirë të abilë? Sëtë në susja do t'ja është punë një fjallinë. Dhe të këtë të kalëtash.
Fjalli jam qa, po gjiman nga shfarë? O, qovë të rëmë. Qovë të rëmë? Po. A ma të shënë njëherë që ka konë të? O, mërëme. O, pa shënë su të rëmë të kam. O, është, është. E që ka kibre, ma, pëtu, që ka kibre? Po, libra fletore, shko më se që lec. Libra fletore? E këtu mandarina? O, loj, mura, të një gjinë market. Të një gjinë market? Po. Ja, di një gjithë për tu? Po gjysh dhe dhe mërëm ka një gdejt e dhe i ra shpijit, po së në më dhëmit. Kape këtheja me një herë? Ty i pëtja kësej, vam, ke thonë që sa haram, me vjetë pëm. Po, pëm, të këmë thonë nuk është haram me vjetë në fushë, jo në market. Në të më më qitë belo me kojshri. Po, vëse nuk qenë belo, s'ka nevoj. E qka bëmë se të shkodë? Pa i bëmë ty për qka bëmë, po e kam një lajmë të mirë në t'kjaqë. Oj, i mirë është që e këmorë peshe. Peshe? Po. E bravo, Djolja. Vëtafoni edhe këto që ja ki morë njëzit mandarina, që në shkojnë njësër, ja patë mujë. E hajtë të matë kjeqe? I kjeqe është që për një fije së në këmorë peshe. Për një fije së në këmorë peshe, ki morë kotër. Po që marë kotër mërë e këmorë njësh. A në qysh për një fije, tja? Nga të pëdukët pi peshit njësha? Oj, një, dy, tre, kotër, pes, bëllë nga të, për i sa është 100 me 500, se dyja bëllë nga të jenë. Hajde, nëso dënohet dhuna në familje, që përmë më shërë? Dënohet dhuna në familje? Po. Kush ka më më dënu më bre pesme, ha? Hajde, kur dhe më më të kalëzojnë e ty, sa dënohet. A kite dyra përse? Po, kam, basi më qiti më susja prej klose, më ka kalëzo uroni që kemi shkru një poezi. E do t'ka qitë mësuzja për klasë, ka për shkohu lë shkruje poezi. Po me njerë, vëzë më sarro që e njësër t'ka thirë. A në finë njësër në të mësuzja, e t'ka për t'i shkruje poezi. Jo, jo, nuk të. Jeti da, si e ne? Jeta mësuzja, ju jeni mësuzja blimit, apo? Po. Edhe gruja drejtorit? Po. Haj, lumjaj. Pse? Qysh pse, pa i drejtori? Edhe dy mujt delë për zjanë që që fërë gruë e paska. E ku po të dhemë ty? Edhe gjatë kënë po planë. A, në shë në shunë njëherë. Po, ti ka arë sigurisht për Blini. A, po, unë jam baba i Blini. Blini është shumë lazran. Bën mungesa. Bën probleme shku. I ngucë në zonësat. Madje i ngucë edhe vajzat. Mësu se po të besoj, është pak i lazru, është problematik, po vajzat ja nuk i ngu se a i kako babës. Po shijet ju veç në takimin e pare dhe mbës. Aja, ja, mësu se onju veç ju dhash kompliment. Po mirë, edukoj e Blinin. Bol, po më nona mësu se me eduku, po halo prej vogël. I vogël 70 kila? Jep kena i flakaresha ku gjo se gjo? Aja, ja, ja, mësu se me flakaresha nuk edukohet njëri. Psa se kërrej kura? Ja, kur. Njëherë po në vetë mbrojtje. E qysh në vetë mbrojtje? Paj, një rafal grunë, ta një e alash një flakaresh, po të litë. Por në edukoj e Blinin, edhe ka njëherë një adhon ajdaje ku vuhet nome. Kur gjo se gjenë? Mirë, mësu se, one ti ki më shku lorë, po a kësh pas mësi, me pi ka një kafe mas mësimit? Me tyja, e kisha pi vë. Mirë. Ditën e mirë. Shkërta për të, shkërta, shkërta! Kush ka qëke? Këke baba i Blinit. Kërë për Blinin është djallë shumë problematik. Që të ma ka për shpirtin? E pse s'ke të regu dheri tash? Po e regulloj unë e vetë, edhe shkova se tash fillëmsime. Si e dëshim, për më do kështë edhe ti. Ke njës di shka me ljubët. Anja, shkën një kjës. Shia me. Ej, ej, që keshë të më muarë, dhe shumë e të përën suksa. Që më më keshë. Ej, kjema, qejma. E shë të kjema. Ti problematika? Jo. Po, nga të këllë mësusja. Nga të këllë mësusja. Po, ti problematika në bo bojë që posilë të zajë. Ej, e shë të kjema. Hajde, Blin. Hajde, dhe djallë jama? Hajde, po. Dore, vab që veqë unë qëmë. Jo, veku zhjo, po. Sa di këmë përgjith pyjtë të sportë, mësusit.
Ali me ha? Po tyve. Bravo, Djolja. Dhe qa ke pykje? Pykja ke kush i ka fshin një shënditar. Edhe te e dite kush i ka fshin një? Po e dita. E kush i ka fshin? Që ke gjës? Tja? A i fshin një krejta? O, vesh një me pështajbe. Gjishim bashkëru me lapë ke me. Pa, të këmë famë, blët bakë, kur ti hish një pune, duhet me kry terin fund. Vesh një me lapë, lapë ke me pizë. Që ka pos dhe qështu pota, pulla kësht pos shumë, po qka që dit në susja, kur i kalzova që u kona e një gjeli smut. Gjeli smut? Po. E se qa kësht pos e gjeli që i shko një smut? Po, gjeli smut se kret pulla të rene, mosh një shpi. E, më në gjithë, aj, vogël jeti. E të kësha mos mua dhe anë, e më mboj qështu në shpi një meren në i kosh. Si qa gjeli në smut. Të dy tjerë në klasë, apo? Po, me shumë dhe të se.
Sotë më zënës të dashko, dhe të vësoj anë të gotës. A ti diku që në trekoj sa anë i ka bunda? Hajde, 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 hajde. Kësëse, bota i ka 4 anë ose 4 pole, lindja, perëndimi, veri u i jugo. Shumë mirë, Andra, ollo. Dë gjënim zënës, tash mësu se e të regonë dhe praktik. Filo ma shpetë në shumëse, se unë i divit që i dit për menshë. Në natyrë, me ftyrë për para i dili djelit. Ka djelit është lindja, në anën e djavë është jugo. Në anën e majtë është beju. Kush jetë mbrapa? Apoj? Hajde përë? Mbrapa mësu se jetë zuza. E thali literarisht, prapa e mëtë. Po vjetë tërë, a fjallë dyta po fulla, jash! Që përdaj në shumëse. Edhe qëmë për qënë që ashtu është? Jash! Vjetë, të fjallë orda? Po, a i rëvë dhe të a? E të karik të onë, së ardhë më fanë në së më zemë karik, e shko qënë. Falë, falë, në se nërvëza. Shko së më nërvëzu, e ti shka e nërvëzë? Kështë e nërvëz, ku mos me ko nërvëz? Që? E shkrujtë aty në tabit, shonin, o, dhe sa kështë peqëllër. Këmë su që? Po? Po? Edhe? Qështë edhe? Ko po, pati kënë temë edhe, e qëllove. E qëllove? Po. Me pati najket, 100 euro dhe, të në tabit, papa. Po, kujti rëmë me mërë 100, 200, aty dhe duke me qëllu. Me qëllu, me qëllu, me qëllu, me pati, me qëllu. Unë po pësë këmë bre, unë më vëzhe shë plogu ishë me kojtë, po ty betë këmë kojtë për ina. Mirita? Mirita! A mund dojë dikosh? Se u këtëve, një jashtë!
Edhe ti jashtë? Qikti hape? Në kljaus, men! Horum ke bukë që e njeri pjekon. Kri klosa kanë morë vesh për neve. Olja,
pyetje, bre, këtu që morën vesh, ka e morën vesh. Ai djalë, çfar pyetje ka bu, bile folke për jetën tem private. Si, po çka din ai fëmijë është ku din djali? Jo, po ti ke boll një valla me pyetje të logjikshme të pa logjikshme. Para këtij klase. Ja, ja, se s'di gjë, ja. He, unë po të më nalë djalin. Se për me ditë ai po di ke profesor me kon fakultet, nuk ish bo që asë i përgjigje për dhejtëshe. Pa leve, pa ku di fëmija është ka e një qënë kila? Ku e di fëmija? Unë po të thëmë, ndrej që djolin ta në pëshedi a gojën. Okej, okej. Se unë e regulloj këtë punë. Regulloj ose mu lem rahat. Bleli, qënë kom? Kush mi ka vijet dorë dhe të më rrenë? I do shë mësurës, të më bëmë të futit, gjithë për në dëgjohësh. Ku bre së për dëgjohet? Dëgjohet, dëgjohet. Më pasëm gjithë për në dëgjohësh, mos besosh, hajte të më bëmë të futit, o në pëtajtet. Hajte, brojnë, brojnë, mëna. Hajte. Mësurës, a më kënë gushtë të motërën të amë në fakultet? Mire pas ke bleli. Për një me kur që është punika. Hecko, hec të dërë. A të në kështë piu e thonë sa me në kështë piu një Hajtë që ti bu. Si quhet konga? Aja quhet dosma e bretkucave. Dosma e bretkucave. Hajde, pro, ja nisu me knu. Qysh bre qika e me nesht matematik e ty duk neke?
Pa të kakë, në gjithë të kakë, në? Gjim, që aki t'jo li jam? Jo, për ku gjo, ku gjo, më sa një? E që aki në zi ftyrë, që aki? Të mësu. Të mësu? Me të mkrej të mësu. E që shbap të mësu ftyrën zi, që shka mësut? Sa të patëm kimi, mësu më përlen dhe plasëse. Përlen dhe plasëse? Po, për që ato. Për bomba? Që ato? Kështë që gjithë pas kap shtu zote, marë bab. E nesën shkolla ki me shku? Për nesën, mure. Shkolla s'te me ilat nuk i ko. Na, jërkejt. Gjysh, mre, fju. Shkolla? Ma s'te na i sen. Në qëlloj pa fitel, type. Qëlloj pa fitel? Po. Haj me da që krejt budal, krejt mund ki ga, mre, vir. Qumre shkon laje ftyrën, qu laje, ba që diska, qu!